viti 2018 pres me kohë një vit ma i mirë, do me thonë për gjithë qytetartë, pavarësisht qysh mu largu, do me thonë, kriza ekonomike në përgjithësi, për trit mu hapë sa ma shumë vendet punës, edhe shumë sene tjera, po ashtu prisim edhe liberalizimin e vizave, që po majna shpresa krejtë. Prisim një vit më të mirë, një vit më prosperus, por realisht kur e mendon mirë, ndoshta krejtë që ka në nësi është me ka një vit më shëndetshëm, një vit më sukseshëm për krejtë njerëzit normal të na, edhe realisht në aspektin personal në shtab, po edhe ato që përshot që ka për presin së shtia pak ma shumë, përshohëm që izolimi pak ja u ka marë frymën njerëzve të na dhe ka njësë padurimi me ngritë nivelli këtë gjatë nalta, që që shpresojmë që këto punë politike kanë me u kryu edhe ma në fund edhe qytetarë tonë kanë me mujtë zbashku si kur qytetarë tjetë Balkanit në Levizë dhe lërshëm edhe në për Evropë. Pres liberalizim vizave që me mujtë me ullëthu në shtetet europiane më shpesh edhe pa pengesa ose pa pas ato procedurat që që i kemë tash aktualisht, edhe pres më pas ma shumë venet rejat punës për drit, përshka këse qaj do të më konë edhe fokusi kryesor për politikan të Kosovës. E pres liberalizimin e vizave. A me ndoj me shku jashtë në studiu? Po, me ndoj në shku jashtë në studiu. Pres një shkullim ma të mirë për në vend tjetër në përëndim. Muzika.